Na tha njëri dje, tha e bëni në kohë rekord. Se bëm dot në kohë rekord. Kjo është koha rekord jo na valla. Më shumë se kaq. Për fundit po. Edhe Leo Masi, kemi bërë goxha të Leo Masit. Nuk e bërëm dot atë që e bërëm të video. A, jo. a. E thamë te sondazhi, po nuk e bërëm. Gjë që ndodh shumë rrallë. Rrallë fare. Po pa humbur shumë kohë, bro. Po ta bëjmë, do ta bëjmë. Pa humbur shumë kohë. Leo Masi Lacoste. Po, nëse s'di ku ta çoj këto, bro. Ja, shumë. Se më kap te kjo, bro. Lidhet edhe ato. Ose, no. Me stile, ha? Inxhinieria, ha? Në ato që ishim? Okej, bro. Fuck, ja. Ka dalë dje, vlla. Sa odhëm atë videon e që bërëm, kush nuk e ka parë të vejë ta shikoj, doli Leo Masi. E dita dhe unë për grykë këtë? Po, se fix kap atje. Anyways. E gati? Gati, gati. Jam rrugëve deri vonë tu bë della Al Capone. Po sillna si padron, zhurma Glockit po më qetëson. I'm talking about gang, I'm talking about don. Ajo tipin ka rebele se këshu lokit po ja don. Këty nuk Zhurma e Glockit po më qetëson, po. No, kjo është vibe, kjo ka goxha flow. Në përgjithësi Leo Masi ka crazy flow, bro. Çdo këngë është. Të themi të vërtetën. Bro, duket na po bën miliona shikime valla, me sa këngë ka bërë gjithsej, e shumë pak. Ka shumë pak si artist. Edhe nuk e ka bërë. Do fillojmë të bëjmë vetëm Leo Masi reaction. Zhurma Glockit po më qetëson. I'm talking about gang, I'm talking about don. Ajo tipin ka rebele se këshu lokit po ja don. Këty ne u hapi luft, po asnjoni nuk gocon. S'ka pjell nane si gocon. Na ki rrugëve tu u si me zhujna pluma për mu qil. S'ki ta kati me e njeh, pa dukesh kryse je. Gjina, pluma. Se dukesh grys se je debilit. Mama, S'ka pjell nane si gocon. Na ki rrugëve tu u si me zhujna pluma për mu qil. S'ki ta kati me e njeh, pa dukesh kryse je debil. U marrim zvarr pa diskutim edhe ti vetje tu e feel. Kërcet, pa dit, s'du me dit, da hona deal. I'm talking gang, I'm talking don. Unë e bëj shata, si asnjoni s'unë e bë. Në kështu është pak si mosi, ë? Shumë i, shumë i egër, shumë i... Të marrim zvarr pa diskutim. Po, biti, vlla, po biti. Po, edhe bit, normal. Biti, kush e ka... Po nuk e di, unë kam më shumë atë që fjalët o vlla. No, fjalët okay, vlla. Po... Lica fjalë që. Ajo, po e po. Po biti, kush e ka prodhuar këtë, është crazy, bro. Është crazy. Edhe ky, do të thënë, Leo Masi po e ndjek, është preciz. Ecim çik mbas, shkojmë çfarë bëhet. Po, po, më mirë, më mirë. Si me zhujna pluma për mu qil. S'ki ta kati me e njeh, pa dukesh kryse je debil. U marrim zvarr pa diskutim edhe ti vetje tu e feel. Kërcet, pa dit, s'du me dit, da hona deal. I'm talking gang, I'm talking don. Unë e bëj shata, si asnjoni s'unë e bën. Jeni ul gabim, se i jemi është ai fran. Jam i gatshëm me dëshmu, hajde Loki ju sfidon. Huligan në për Jeni ju gabim, thot ai se froni është imi, vllai. Ja, nuk gabim vërtet. Si asnjoni s'unë e bën. Jeni ul gabim, se i jemi është ai fran. Jam i gatshëm me dëshmu, hajde Loki ju sfidon. Huligan në për Tiran, tu bo dilla si haram. Kalon cakin t'ka pilapa, ta si pillin e satam. Jam i rrethu me bros në gjym për sidër, jo fos. E mos pa që me bëjmë shmës, jena gati mu gjakos. Ta bëjt kjesën pa u brengos, biletoj ty mos. Kapëm video të sha osmin, full i veshu me Lacoste. Aj, tu me nime, tu mu. No, bro. Na ka abuzuar, e ka ekzagjeruar. Po të bëjnë Ka kaluar limitet, vlla. Në një koncert me këtë këngë, vlla. Ë? Të bëjnë një koncert me këtë këngë. Ore, të bëjnë një koncert në përgjithësi, vlla. Po bën koncerte, na i thonë shkojnë komente. Leo Masi, ndoshta s'ka bërë akoma. Po Leo Masi bro, është çun rrugë vlla. Me sa kam parë, me sa na aq pak sa e ndjek domethënë. Nëse po koncertet janë. No, okay, po çun rrugë vlla, e ke parasysh. Mirë, mirë. Me thënë dhe Mosi vlla, bën muzikë, bën miliona views, për çun rrugë vlla. Se gjen dot se është brenda. Është crazy. Ta bëjt keqen pa u brengos. Biletoj ty mos. Kapëm video të shoh osmin. Fully veshun me Lacoste. Aj, tu me nime, tu mu ka për karitem. Merr një kunja të fut një nëbë se bëm mu pa u mushimen. I nati vjen, se femnën jau kom qmen. Ajo lukin po e dën, se vesh luki po ja then. U shokoj, u lagoj, ho. E kam merak, me u fut ku ka të fort. Jo mi la qa për shta fat. Me gjujtë një se va. Nuk është më kat. Bile së me zviti marr nëse nuk jo lo sakat. Nuk me ecë viti mbarë qoftë se si lë sakat. Crazy. Kispet. Është pak dark, ë? Oh bro, Shumë dark. Oh bro. Zhurmë e Glockit më që thonë, po. Do marrim zvar pa diskutim, ë? Tha biles u gjujmë, tha, pa u brengos, pa Duke kështu, biles duke tymos, tha. Oh bro. Ka qëllime të errëta, vërtet, do Crazy. masi, bro. Sa ka që ka dalë kjo? Dje, Dje. Dje në Po rekord valla. S'ka valla. No, një shkruajti në për komente tha, e bëni tani, kur e ka thënë ai madhi, E, po. kishte më pak se gjysori kishte dalë ndoshta. Kështu që big up për të që nejte. Nuk arritëm dot. Keqësisht nuk Na u bëm bar. Nuk na u bën bar vlla. Po që jemi te video e ditë në ditën e dytë, kështu që Filluam prap. Come on. I nati vjen, se femnën jau kom qmen. Ajo lukin po e dën, se vesh luki po ja then. U shokoj, u lagoj, ho. E kam merak, me u fut ku ka të fort. Jo mi la qa për shta fat. Me gjujtë një se va. Nuk është më kat. Bile së me zviti marr nëse nuk ju lo sakat. Sakat, sakat, s'ki pa ma psikopat. Dor për dorë u marrim hak. Luki kasap, fiki splifari rehat. Dilla ti këm gjak, ma rebel se këta rebela që rrim ta ditën dullap. Come se dice. Come se dice. Crazy, jo. Ë? No, e ka si kështu atë vlla. Come se dice. Ka ashtu tha? Ka ashtu tha? Po ashtu thot i duan vlla. Come se dice thot. Loki vlla. Leumasi bish. S'ka valla. Janë ul gabim të proni, pra. No, crazy. No, vlla, e ka djeg për mendimin tim këtë këngë, vlla. Është kënga është super. Biti është super. Është artisti që dëgjon më me qef kohët e fundit. Po, S'ka valla. Nga këta të rinj sidomos është Po edhe Number na edhe one, na bro. të vjetrit themi drejt. Pecën goxha, mendoj se në kohë jo Është shumë si gjatë. ndryshe prandaj, nuk e di, është komplet më E ndryshe. di për çfarë do penalizohet ky Mati vëlla. Pse? Se aq më thënë, ky e ka stilin që flet për këto lloj temash, Po. Nuk arrin dot shikueshmëria është e lartë. Po s'arrin Që dot. kapi valla. gjitha moshat, gjitha. Sa bën dot, thjesht Nëse nuk e bën dot. Po se është lloj muzikës. No, është muzikën që në llojin e tij, domethënë e bën super ai. Po problemi është se një që është 40 vjeç, o vëlla, që është familjar, nuk do e dëgjoj këtë gjë, e kupton? Ne, mirë. Do dëgjoj Mirë, o, pak- maksimalja një Noizia ose në një Petrit Ai Duro, këngë më ku di unë. chill. Po pra, është Më mirë pak e saktë. pak e saktë, ë. Quality non quantity. Bravo. Kështu që, Teksti on rekord. fire. Lomasi on fire, come se dice. Come se Në qoftë se u pëlqeu video, a, komentoni. Like, Këngën e radhës. komentoni, shpërndani videon. Ndoshta mund bëjmë ato valla. Kë? Ta nisim prapë të muhabetin e sondazheve, na e thoni nëpër komente. Fiks fare. Sondazh po. apo Filloni shkruani këngët edhe. Jo, po na thoni direkt valla, sondazh po ose sondazh jo. Jo, valla. sondazh po e po tash. Apo mirë. Okej. Kështu që na gjeni edhe në TikTok, Dan Reaction everywhere. Instagram, Çfarë më thonë të bro? shihemi tjetër.